O Zoti im, Ti je Ai i cili i di të fshehtët dhe të dukshmet, Krijues i qiejve dhe i tokës, Zot i çdo sendi dhe Mbizotërues i saj, dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Teje. Unë kërkoj mbrojtjen Tënde nga e keqja e vetes sime dhe nga e keqja e djallit dhe nga ajo që ai shpie në shirk. Kërkoj të më mbrosh që vetvetes e as ndonjë muslimani të mos i bëj keq. O Zoti im! Kërkoj nga Ti falje dhe shpëtim në këtë botë dhe në ahiret. Zoti im! Kërkoj që të më falësh dhe të më mbrosh në fenë time dhe në jetën time, më mbro familjen dhe pasurinë time. O Zoti im! M'i mbulo të metat e mia dhe më qetëso në momentet trishtuese. O Zot, më ruaj nga para dhe prapa, në të djathtë, në të majtë dhe nga lart. Kërkoj nga Ti që të më mbrosh të mos më lëshojë toka.